Hi there. Hi everyone, wherever you are. Përshëndetje gjithëve, kudo që jeni. This is my friend Bruce. Hello. Hello. We are recording another interview. We have done two so far. This is the third one regards to a very sensitive topic. Before we start, we want to make sure that the children under 18 kids are not watching because it's a sensitive topic. Jemi këto duke incizu një intervistë tjetër lidhje me një temë shumë të ndjeshme dhe sensitive, edhe dëshim ju thanë që fëmijët në moshën 18 vjeç nuk duhet ta shohin këtë intervistë sepse është e ndjeshme, nuk është përshtatshme për moshën e tyre. Thank you. Faleminderit. Bruce, how are you feeling today before we get into it? Po pyes si po ndjehet këto momente, Bruce, para se të fillojmë me intervistën. I'm feeling really well, and I'm actually energized with opportunities like this to be able to help other people who have been victims of abuse, particularly sexual abuse. Thot jam plot me energji, edhe në veçanti jam po përsepadrojmë që të ndajmë të jem sado pak ndihmë për personat që kanë kalu abuzim seksual në jetën e tyre. And that's not because this is a fun or exciting topic to talk about, but I know the joy that can come into people's lives when they can recover from past abuse. Ky nuk është temë, nuk ka fjallën sa është temë që mund ta shijoj duke fol lidhe me këtë gjë, por duke e ditë që këto tema, duke fol për këto tema, mund të ndihmojnë njerëzit që kanë kalu periudha të vështira në lidhje me abuzim seksual, mund të ndihmojnë ato që me të vërtet të jenë çliruar prej dhimbjeve edhe lëndimit që kanë kalu në kalumen. Anna, you mentioned that we have two previous interviews that we did, and it was very fulfilling talking about those things with you. Ana thot ti e përmenesh kena fol për kena ndarë dy intervista, kena bërë dy intervista edhe kanë qenë shumë mirë që kena ndarë disa gjana. But I wanted to say, because of what these messages are about, I'd really encourage people to watch one and give yourself time to let the content digest. Thot do të sugjeroja thot që të shohësh një intervistë si fillim edhe ta lejosh veten tënde, mendjen tënde, zemrën tënde ti bëjnë proces, ta përtypin ato fjalë që janë fol. This is not the type of content that you want to binge watch. Nuk është një lloj teme që vetëm thjesht me pa. And recovery is not something that you can rush. Shërimi edhe përmirësimi për ata që ke kalu nuk është diçka që mund ta shpejtosh. So take your time with this content. It will be here when you are ready. Thot që merr kohën tënde në lidhje me këtë tema edhe merr kohën tënde për t'i pa. Do të jetë këto gjithmonë, do të jetë në këtë kanal. Thank you so much for mentioning that. It's really important. Falenderoj shumë që e përmend këtë gjë, është shumë e rëndësishme. How about we get into the subject? How do you feel about it? Good? Of course. Okay, I thash si mendon që të hyjmë në temë. Faleminderit, thank you. I do have a question regards to something really important especially for kids under age of 18. So there are parents, they have kids under age of 18. Kam një pyetje shumë të rëndësishme në lidhje me për një që kanë fëmijë në moshën 18 vjeçare. It regards to social media. Është e lidhme me rrjetet sociale. Ne dëgjojmë çdo ditë, we hear every day about strangers sliding in people's DMs, messaging them, pretending that they are someone else. And I really would like you, Bruce, if it's possible to talk regards to safety, especially for kids under age of 18 in social media. Do të kisha dëshirë që Bruce të flasin që sa është mujt me lidhje me këtë temë të rëndësishme, lidhje me rrjetet sociale edhe me fëmijët nën moshën 18 vjeçë që shkojnë
dhe më thanë rrjetet sociale edhe personat pa njohur ju çojnë mesazhe. Thank Well, you. Anna, people watching this can probably tell that both of us are not 18 years old ourselves. We are quite a lot older. So we did not grow up with smartphones and social media when we were younger. Thotë, ndoshta njerëzit që po shohin këtë intervistë kanë kuptuar se jena më shumë, nuk jena në moshë 18 vjeça, po jena më shumë se 18 vjeça, edhe ne nuk jena rrit me telefona, edhe me, domethënë iPhone-a, gjana, jena rrit pa ato. What my parents warned me about, and I'm sure yours were the same, was if you went out to play in a park, don't talk to strangers. Thotë, ato që përdit më kanë tregu mu edhe nështë të kanë tregu dhe ty, është që gjusë të shkon me lujt të kanë lojnave apo diku jashta, mos ju besot huajve, njerëzve që nuk I njeh. They recognized there was a potential threat and bad things could happen. Edhe ato e kanë ditë për diton që është e mundshme që mund t'jetë e rrezikshme nëse ne flasim me personat, më besojmë personave të panjohur. Nothing has changed, but those same threatening people are now on social media. Asnjë gjë nuk ka ndryshuar, sepse këto njerëz që merren me këto gjëra, bën gjëra të tilla, janë në rrjetet sociale. So I believe it is a parent's responsibility to make sure that they are aware of what their children are doing on social media. Prindërit që po shohin këtë intervistë duhet ta dinë që ato kanë nevojë me qenë ndjeni në lidhje me ato që fëmijët e tyre po bajnë në rrjetet sociale. And like a lot of parents that I talk to, they are not necessarily up with technology. Edhe shumë prindër që takoj edhe flas me to, e dinë që nuk janë edhe aq mirë me teknologjinë. So they may not understand the whole social media thing and Facebook and WhatsApp and TikTok. Ato nështë prindrit e fëmijëve në fjalë, nështë nuk e dinë, nuk e kuptojnë, nuk I kuptojnë rrjetet sociale, nuk kuptojnë Facebookun, nuk kuptojnë WhatsAppin, nuk kuptojnë TikTokun, nuk ja kanë idenë nështë. But they can and should reach out to people who can help them. Por ato mund të ndihmojnë njerëzit që nuk dinë asnjë gjë. Domethënë njerëzit që po kalojnë një periudhë të vështirë në rrjetet sociale. So that they can be the parents and guardians that their children need them to be. Edhe ato mund të jenë prindrit edhe kujdestarët që fëmijët e tyre kanë nevojë me qenë. There are things like security lockdowns and restrictions and monitoring. Those things can be done and they can speak to people who have more technical knowledge to help them. Janë shumë gjëra që shumë masa që prindërit mund të marrin, edhe disa prej masave që mund të marrin janë domethënë të shikojnë, të kontrollojnë ku këto fëmijë domethënë po shkojnë, çfarë po shohin, edhe mund të pyesin edhe personat që ndoshta dinë më shumë se janë pak profesionista në lidhje me këtë gjë. But nothing beats having a conversation with your child about safety online. Edhe nuk ka dëm nëse çdo prind bën një bisedë me fëmijën e vet, lidhje me gjërat domethënë online, rrjetet sociale. That's very good. Shumë mirë. By the way, since we're talking about children, specifically about child sex abuse, nga që po flasim për fëmijët edhe për abuzimin seksual, which age a person is called a child? Because different cultures are different. Në çfarë moshe një fëmijë është quajtur fëmijë, domethënë një person quhet fëmijë? What age? Can you educate us a little bit? A mundesh më na eduku pak? Sepse në shumë vende të ndryshme fjala fëmijë është e përdorur me moshë ndryshme. Well, we're obviously talking more about the upper age when a child is no longer considered a child but an adult or a young adult, I'm assuming. Ja të fol për një moshë, domethënë që kur një fëmijë nuk është I konsideruar fëmijë më, është I rritur.
As you referenced, it is different around the world in different cultures, not to the extent of 11-year-old is an adult versus a 25-year-old is an adult. Thot, a shumë e vërtet, dhe më thonë se kudo na përbot, dhe më thonë kultura është ndryshme, por ne nuk mund ta që kudo, dhe më thonë një fëmijë nuk mund të quhet 11 vjeç I rritum, ose një 25 vjeç fëmijë. But that change from child to adult is typically in those middle teenage years. Dhe më thonë, a ndryshim I madh që një fëmijë bëhet pak si rritum, quhet I rritum, është në moshën e adoleshencës, mas moshës adoleshencës. But more important are the cultural norms, what is accepted within the culture. And so whatever that age is, if that person then marries or has sexual relations, if it is the social norm, then it's not traumatic and therefore probably can't be considered abuse. Për shembull, nëse that's a very good point, është pikë shumë e rëndësishme. Për shembull, një kulturë, nëse një fëmijë, një adoleshent ka bën akt seksual me një person, me vënimin e vet, ky nuk do të thotë që është abuzim seksual. Kështu që varet, dhe më thënë varet në çfarë moshe, dhe më thënë ai person është. By the way, which age would you call adolescent, like with your knowledge, like let's say in Australian culture? Well, can I give you a non-answer? Sure. Because we're talking about sexual abuse, whether it's a child or an adolescent, there is no distinction. If you're an adult, it's no longer child sexual abuse, it's adult sexual abuse. Sure. So I would not get into the debate about child versus adolescence. If they're not an adult, it's childhood sexual abuse. Sure, that's good. Thot, unë nuk mund t'jap një përgjigje të plot në lidhje me këtë gjë, sepse nëse një fëmijë është abuzuar seksualisht, ai është quhet abuzim I fëmijës, seksual I fëmijës. Nëse edhe të rriturit abuzohen seksualisht, kështu që nuk është që mundet më dhani përgjigje përfundimtare në lidhje me këtë gjë. That's a very good answer. You did give me an answer without giving me an answer. Dhe thënë thot, I thash që të të dhani përgjigje, pa më dhani përgjigje. I think it's Sorry, important. if I can jump in. Regardless of age, if there is sexual contact with a person without their consent, that is sexual abuse, regardless of the age. Yes, good. Thot, nëse një fëmijë, një person, është abuzu seksualisht without pa lejen e personit, më thënë ka qenë, a kupton, pa dëshirën e personit, ky quhet abuzim seksual. Nuk ka rëndësi është fëmijë apo I rritum, prap si prap është gabim. And a child, defined as a child, cannot give informed consent. Edhe një fëmijë nuk mund t'japin leje në mënyrë formale, dhe më thënë në mënyrë zyrtare për një person me abuzu atë fëmijë. That's true, because a child is not able to make decisions, and that's why we're talking about it, that it's wrong. Është e vërtet, sepse një fëmijë nuk mundet me dhanë venime, me marrë venime të mëdha ose venime të tilla. It's true. Thanks for that. Faleminderit. I do have another question regards to what are some things that a child, like we're talking about child sexual abuse, but the person that is watching right now, probably it's a 30-year-old, like we mentioned previously. Ja të fol për abuzimin seksual në fëmijë, por një person që po shef këtë video në këto momente, ndoshta 30 vjeç dhe ka kaluar abuzim seksual në fëmijën e tij ose të saj. What is something that you can suggest to people that are gone through sexual abuse? Çfarë është diçka që ti mund t'ju sugjerosh njerëzve që kanë kalu abuzim seksual that they can avoid? Now, this is
I asked previously in another of our interviews, another interview, that what they can do, but now it's another thing, what they can't do. For example, related to watching things or whatever you think that can help people to avoid, or example, not being in the same place just with the adult without no one else around if they're not very related, whatever. I'll translate this in Albanian until you think about it. Thjesht jam të dish me pyet Bruce në lidhje me çfarë sugjerimi mund t'i japsh një personi që të evitojnë, domethënë gjana, të evitojnë gjanat në lidhje me, domethënë çfarë mund të evitojnë që kur të jetë në procesin e shërimit ose të evitojnë këto lloj abuzimesh. Is my question clear, or Yes. do you need to add something else? No. Okay. It's a big Sure. one. Thank you. For the same reasons that children are sexually abused, as in a dysfunctional family environment, Disa herë, disa fëmijë janë të abuzuar seksualisht për shkak të familjeve që janë përshame apo familje që nuk po funksionojnë shumë mirë. then they may not be able to stop that from happening. Edhe ndoshta nuk mundën me ndalu këtë gjë që të ndodhin. We can certainly warn children not to talk to strangers who might abuse them. Patjetër që ne mund t'i sugjerojmë, t'i tregojmë fëmijëve që mos flasin me të huajt, domethënë që nuk i njohin, sepse ato mund t'i abuzojnë ata. And that can be somewhat effective, Kjo mund të jetë shumë efektive, but a praying adult can easily overpower a child. por një i rritur ka fuqi mbi një fëmijë, nëse fëmia nuk është i mbrojtur nga prindërit e tij. But related to that, I wanted to actually clarify what is sexual abuse. Por në lidhje me këtë gjë, desha me qartësu se çfarë është abuzimi seksual. Because in all the people that I speak to, often there are different perceptions of what is sexual abuse. Me shumë njerëz që flas, ato kanë ide të ndryshme, opinione të ndryshme se lidhje çfarë është abuzimi seksual, çfarë kuptimi ka. I mentioned a few moments back that generally sexual abuse is where someone interacts with you sexually without your consent. E përmena në pak ma përpara që abuzimi seksual është kur dikush lidhet me ty seksualisht pa lejen tënde. But that is at the top end of what sexual abuse actually is. Edhe ky është më thënë përfundimi se çfarë do të thotë abuzim seksual. It can and does start for many people, not up there, but down here. Dhe më thënë janë shumë hapa që një person mund quhet dhe më thënë I abuzum seksualisht. That can be an adult accidentally always walking into the bathroom when a child is showering. Mund të jetë mënyra të paplanifikuar që një I rritur mund të hynë aty ku fëmia po bën dush, edhe mund ta shohë një fëmijë duke bërë dush. It can be an adult exposing themselves naked to the child. Mund të jenë të rriturit duke ekspozu, duke heq rrobat përpara një fëmije. It can be them, two adults having sex, but the child is able to see that. Mund të jetë dy të rritur duke bërë marrëdhënie seksuale, por fëmija mund të jetë duke I pa. It might be showing them pornography. Mund të jetë gjëra erotike që duke ju pa, duke të rregu fëmijëve gjëra erotike. It can be as subtle and as insidious as commenting on the person's body, especially their sexuality. Mund të jenë komente që të rriturit bajnë për fëmijët, shumë komente shumë intime në anën seksuale. Or even talking about sexual matters that a child ends up hearing. Ose mund të jenë gjëra seksuale që një fëmijë përfundon duke një gjuhë. So sexual abuse is very broad.
Abuzimi seksuale është shumë i gjerë. And so getting back to your original question, how can a child prevent that? How can they? E thota se duke ju kthy asaj pyetjes tane përparshme, se si një fëmijë mund ta ndalojnë këtë lloj gjaje më ndodh? Si mund ta ndalojnë kur një rritur bën krejt të gjana? That's really true, Bruce, what you just said, and I believe happens all the time. It happens a lot. I don't think I've mentioned this, but the statistic for unwanted sexual contact of children around the world, it's 1 in 4 girls and 1 in 6 boys. Wow. So it's almost the same. For a lot of male survivors, particularly, they think they are the only one, that it doesn't happen, and certainly in Western culture. Thotë nuk e dija për me emër përpara, por një prej 4 vajzave, një prej vajzave është një mënyrë një të abuzuar seksualisht në botë, edhe një djalë, për 6 djemve një djalë është i abuzuar seksualisht, kështu që është pothuajse e njëjta statistikë për vajzat dhe për djemt. There's an extra layer of shame that males can't be victims. Është një lloj pjesë ku mashkuj djemt nuk mund në jem si viktima, kanë turp. But I've worked with people who have been abused in Western countries and in third world countries. Kam punu me njerëzit që janë abuzuar seksualisht në vendet perëndimore dhe në vendet e botës së tretë. It's the same everywhere. Është e njëjtë kudo. Which is really sad. Që është me të vërtet shumë e dhimbshme. It's so important you share that because, like we said before, people don't talk about it. And when you mention about boys as well, actually it's kind of surprising for me because we hear only about girls. Disha me thanë që me në vërtet është jam e surprizuar që edhe statistikat për djemt që abuzohen seksualisht, se ne një vetëm për vajzat, po është djemt dhe vajzat të dy palët abuzohen seksualisht. Here is another shocking fact for you. Shifet tregoj të shi edhe një gjë sa është në vërtet shokuese për ju. It's not only men that sexually abuse children, women also do it, including mothers. Wow. Thot nuk është vetëm burrat që abuzojnë fëmijët, janë edhe gratë, duke përfshirë këto nana që abuzojnë fëmijët. Mothers are probably the smallest group of offenders, but nevertheless, they are in the mix. Thotë nanat janë nështë grupi më i vogël që bën abuzime seksuale, por nuk është grupi më i madh, por gjithsesi ato e bëjnë këtë gjë. Now this probably leads me to pretty much the last question, and because we are talking about parents and like sometimes mothers, it is shocking that abusing the kids. Disha me thanë që jina të arë në fund të kësaj interviste, edhe kam një pyetje të fundit për Bruce, që është shumë shokuese që edhe nanat abuzojnë fëmijët. My question is, this is actually another question that leads probably to more questions. Hopefully in upcoming interviews we can talk more about it, but I would like to touch base to this question. Disha vetëm me prek këtë pyetje, lidhje me nanat edhe me prindrit. Now, my question is, I'm not saying that there are excuses. There is no excuse to abuse a child. There is no excuse. Nuk ka asnjë lloj arsye që një fëmijë të abuzohet. But how is this related to alcohol? Other things that can contribute to abusing a child. I'm not saying that there are excuses, but what do you have to say about this?
So jam didish me thanë që për shembull njerëzit që pinë alkool gjithmonë edhe shtyhen pa ditë çfarë të bëjnë. Yes, if you asked an abuser why did they abuse, quite often they may say it's because I've got a problem with alcohol, or the drink made me do it. Nëse ti një pyet një abuzues pse e bën këtë gjë, ato mund të përgjigjen, nga që kam një problem me alkoolin edhe alkooli më bani me e bën këtë gjë. But another justification would be, I have an unfulfilled sexual life in my marriage, and therefore that's why I did this. Thotë, një përgjigje tjetër mund të jetë, kam një jetë pa përmushme seksuale në martesën time, edhe për këtë kam bërë këtë gjë. Kjo është arsyeja pse kam bërë këtë gjë. Or there might be none of those two major reasons, but a variety of all of the other ones. Edhe mund të jetë një prej këtyre arsyeve ose mund të jenë shumë arsye tjera që ato mund të japin. Thank you. Faleminderit. And of course, I'm pretty sure you agree that there are no excuses to abuse anyone. Disha me thonë që nuk ka asnjë arsye që dikush të abuzohet. Nuk ka arsye, domethënë. Bruce, as always, I'd like you to share your last thought regards to this subject, or whatever you want to say that might encourage and help those that are watching. Do të kisha dëshirë që Bruce të ndajnë diçka si të fundit, gjatë fundit, në lidhje me këtë temë që mund ndihmojnë ata që po shohin. I think the more you understand what sexual abuse is, the more you will start to see how much there is around. Thotë, unë mendoj se sa më shumë të kuptosh se ç'është abuzimi seksual, ti ke më vazhdu me kuptu se sa shumë është të ndodh rreth rrotull nesh. Which is a good thing if support and help can come as a result of that knowledge. Edhe është gjë e mirë nëse mbështetja edhe inkurajimi mund të vijnë nëpërmjet kësaj njohurie. And Anna, that's why you and I are talking about this content. Edhe Ana më thotë mua, domethënë, kjo është arsyeja pse unë e ti jena duke folur lidhje me këtë temë. And of course, I would be more than welcome to hear from anybody who would like some more information or some support, or just to ask more questions like this. Do të kisha dëshirë me thënë që nëse ke më shumë pyetje, nëse ke nevojë për mbështetje në lidhje me këtë gjë, please feel free to email me, bc.grant67@gmail.com. Lutem ndjehu I lirë edhe I shumë I pritur që të çosh një email në këtë adresë emaili bc.grant@gmail.com. That's great. Thank you so much, Bruce, for sharing your thoughts regards to this very sensitive subject. Faleminderit, Bruce, që ndave disa mendime në lidhje me këtë temë ndjeshme. And I am looking forward to see what you are going to share next time. I look forward to it as well. Thank you. Thank you so much. Për përse pa dërim që të flasim edhe herën tjetër. See you all in the next interview. Goodbye, everyone. See you next time. Mirupafshim. Bye.